sigurisht që pasojat më të mëdha i ka Kosova si shtet dhe i kanë kisar të UÇK-s, sepse ne faktikisht lirinë e fituam me luftën e UÇK-s, me bombardimet e NATO-s, me ndërhyrjen e NATO-s që ishte në vitin 1999 dhe ne u çliruam faktikisht një herë përgjithmonë nga Serbia. Për Serbia nuk na lënë rahat. Dhe un po e them, do thotë që për të qenë më i qartë, ne e krijuam një monstrum juridik dhe e deleguam tek institucionet, tek shtetet të tjera. Dhe Kosova pa marrë parasysh është Albin Kurti në pushtet, jam un apo ti, apo nesër mund të jetë dikush tjetër, nuk mund të ndërhyjë në punën e gjykatës speciale, sepse thjesht kanë hequr dorë nga mundësia e kontrollimit të kësaj gjykate dhe nuk ka asafat kohor. Do thotë kur do të përfundojmë këto gjëra. Është thjesht sikur të ndodhte me një hapësirë krejs tjetër jashtëkësore. Kaç ka qeveria e Kosovës dhe kaç ne kemi shqiptarë kudo që jemi ndikim në gjykatën speciale. Thuaj se po ndodh në mars apo po ndodh me një themi kështu në një trup qiellor jashtë orbitës tokësore, sepse nuk ka kurfar të drejta Kosova ligjore që të ndërmarë. Po ligji ndryshon o avokat, se ligji nuk është i shkruajtur në gur, nuk janë urdhresa të shenjta. Jo, këto nuk janë sigurisht as Bibel, as Kur'an, sepse këto gjëra ndryshojnë. Unë po e them momentin që e kanë nxjerrë këtë letë, sepse është kjo normale, pra ta ndoshta edhe kanë vështërsi ta sqarojnë, apo ndoshta dukemi pa kuptuar për ata që na shohin. Kosova thjesht, sikur këtë letër që e kam dorë, figurativisht, momentin që nxori këtë letër, po që dorë nga gjithçka çfarë ka të bëjë me gjykatën speciale. Dhe unë po ta garantoj, po s'mund ta vërtetoj, që një pjesë e madhe deputetëve, të atëhershëm, vitit 2015, as që kanë lexuar ligjin për gjykatën speciale. Sepse po ta lexoni nenin ne të ligjit për gjykatën speciale, nuk do ta votoni kurrë. Sepse në nenin ne parashije do thotë që nuk ka trafikim të organeve njerëzore. Dhe ishte raporti i prokurorit amerikan Clint Williamson që ka të bëjë me çështje krejtësisht të tjera, që i bie që nuk ka pas fare nevojë të formohet gjykata speciale dhe tani nuk mund ta kontrollojmë. Dhe ne e dimë, një pjesë atyre që kanë votuar gjykatën speciale, që kanë qenë deputet dhe janë deputet apo kanë pozita politike në parti opozitare apo kudo tjetër, e kritikojnë Albin Kurtin apo qeverinë e tanishme sepse nuk po bën ndërhyrje në gjykatën speciale, kur ata veti ngritën dy gishta për të formuar një monstrum juridik. Po këto janë çështje të thjeshta që edhe bebet i kuptojnë, që është luftë politike, është lufta mes pozitës dhe opozitës. Por edhe këta që janë në opozitë, edhe ata që ishin në atë kohë që kanë qenë vitin 2015, po të ishin pushtet ditën e sotme, nuk do të mund të bënin asgjë në relativizimin apo ndërprerjen e punës së gjykatës speciale, dhe gjykata speciale mund ta ndërprejë punën e saj vetëm me një kusht, nëse ndalen financa, nëse ndalen lekë. Dhe nëse jepet një periudhë kohore, që për kaq muaj, apo themi kaq vite, jepet një, në anglisht që thojnë një deadline, jepet një datë, deri me këtë datë keni autorizime, jeni të paguar, ndërprehet leku, nuk ka financime, të gjithë vinë në shtëpi dhe pasojat prapë se prapë janë shumë të vogla se çfarë mund të ndodhë. Por gjykata speciale ka apetitet edhe të tjera, ka apetitet që të marrë edhe pjesëtar të tjerë të UÇK-s, pastaj ka apetite që të përdor pjesëtar të UÇK-s për të dëshmuar në situatë të tilla. Ata pun duan, për prokurorët janë pa ndjenja. E vërtet, po problemi është që çfarë do Kosova në këtë rast, ata... Prokurorët janë pa ndjenja në gjykatën speciale, sepse pa marë parasysh, janë Amerikana, pa çfarë dhe që janë. Ata e kanë në tru të kurdisur, sepse shkollat juridike të tyre janë të tila, që të fitojnë rastët. Sigurisht që Amerikanët janë, themi, më miqësor, do të janë shteti më miq i Kosovës, por prokurorët nuk e shiqojnë në atë prizë të miqësisë, por e shiqojnë në prizë të fituar rastet.